Një grindje e nisur gjatë një darke mes miqsh ka degjeneruar në dhunë duke përfunduar me tre persona të plagosur me thikë në fshatin Golem të Lushnjes. Sipas burimeve policore, të përfshirë në ngjarje janë babë e bir Bardhyl dhe Klajdi Tafa, si dhe shtetasi Donald Marku, të cilët po pinin në të njëjtën tavolinë në ambientet e një lokali në zonë. Hetimet paraprake tregojnë se pas disa orësh konsumi alkooli mes dy të rinjve nisi një debat me tone të larta dhe më pas u kthye në përleshje fizike. Dëshmitarët kanë treguar se përplasja mes tyre u përshkallëzua me përdorimin e thikave, ndërsa në përpjekje për të ndërhyrë është përfshirë dhe i ati i njërit prej tyre. Sipas mjekëve, në spitalin e Lushnjes ku ndodhen të plagosurit, njëri prej tyre ka marrë goditje në qafë, ndërsa dy të tjerët kanë plagë të lehta në trup dhe ndodhen jashtë rrezikut për jetën. Në vendngjarje kanë ndërhyrë edhe persona të tjerë që ndodheshin në lokal, të cilët njoftuan policinë për incidentin. Efektivët kanë sekuestruar mjetet e përdorura në sherr dhe po marrin dëshmi për të sqaruar rolin e secilit në ngjarje. Ndërkohë, tre të plagosurit pritet të merren në pyetje sapo gjendja e tyre shëndetësore ta lejojë.